fakt, o thotë kështu, a kishe bë bashkëpunim me Unikatel dhe çfarë mendimi ke për kontin e tij në Instagram është kjo? Se s'kisha bo edhe mendimi, që a vlejnë menimi jam njeri e ka mush stadionin, apo kuptaj, në ka kalzunjes menimin për të edhe, saj sukses shumë, ala li kuft. Nga tili është bravo për stilin që ka, është big. E sa të vjen që atili në fjumë hit. Ju me ti bjene kini shti hip-hopin në për çdo internet kafe dhe derin çdo katon në Shqiptari. Jo, aj, për Unikatilin, që ka me ndonë? O shumë referi mire dhe është referi cili ka thy shumë barjera në hip-hop. Aj bashk me enorat e me plët, do më thonë, ata jenë reperat e parë që po flasë që i kanë thy barierat e mbaja që nuk repovat më përfulli për qatë generat të atyne, që nuk repovat më në gramatik, repovat që ashtu, u konë inë më konë ndryshë, apo guptan. A bën që pjes për një reper shumë, une e adoroj personalisht, kur njerë se këmë dëgju këtë stil muzike, mirë për, nga më, atë e këmë dëgju, më ndrej dhe juve e këmë fillu që më dëgju, dhe më thanë edhe e këmë transmitur radio, për Unikatilat, që janë në Njërë, që ka me ndonë? Po, unik është. Janë të mirë? Po, po të mirën. Keni bashkëpunim me ta? Bashkëpunim, jo s'kena bashkëpunim me ta. Jo, jam shok me këtë të bëra, pjesë të bëra. Po jam shok me krejt, për Viktorit, deri për të dhe dëmë akonë. Të dhe kohë pa ma për asysh, me shumitën jam kom raportet mira pa ma për asysh, është Baruti, është Kobra, është DMC, është Ietoni, Klefto, Presioni, shumë do për së të dyqe, shumë tjerë, do gjithë i kom raportet mira, ma da që nuk i njëftë kontaktet, kemi dhe në tonë, respektin të në kitë, që Kër flasim për repin, Besniku ma herët e faqë që Unikatili në konsideron si repin ma të sukses, shëmi cili me ma pak punë se të tjerë ka rritë sukses ma të malë, qëka kënë ti e konsideron si ma të sukses shëmi në të këni? Tash me këshyrë kështë, Unikatili nuk është që ka bo pak punë, po ka bo pak punë kër vjen puna të realizimi videoklipeve, se kongë ka shumë. Ka shumë. Në që se suksesi matët me një numër të njerëzve që i mledh me një koncert është pa dyshim Unikatili që e ka një stadion full. Kam respekt për Unikatilin, Unikatilin edhe vetë i kumë dëgju kur kam qenë ma e vogël, jo pëse së ndëgjojnë edhe sot në do njerë kur bom nervos, se do mos... Se do mos kur bom nervos e me i sen... Qërë zonin kjerë... E përshëndes që mësë është të në shikur. Unikatili është një artist që shumë e thonë nga kena më raporte shumë të mira me të Besniku e ka shumë shëkë edhe ka shumë kongë që ka bashkëpunu me të. Është artist që dhe unë e vetë e këmë gu edhe unë pëlqen muzika që e bënë edhe pse nuk është shumë aktiv. Pse jo, që është nëjë projekt që në përshtatemi, pse jo, për dëri tash nuk është nëjë projekt që unë e këmë punu edhe që e këmë po Unikatilin të. Nëse është nëjë projekt që unë jëmë të e punu edhe mas shumë t'i flenë Unikatili, pëse jo, unë e gjabëj pa problemë ofertën. Mare është e tina, a e prana nëse se cilë e ka karjerën e vetë dhe e ka natyren e vetë që shdo me ndërtu karjerën. Ka dhe shumë artista që jenë shumë mirë dhe që i respektajone, për që nuk ja kom pranu bashkëpunimet. Në thonë aja është varet në qarë periude të karjerës je, mirë për mundët edhe me ndonë, talëm. Esme edhe Unikatili, kur zhazë, s'kon me infar kontakti me Tavic, kur jëmë koni rije ku mgu, s'kon po që amin ngu tjetër, është një reper shumë i madhë, shqiptar, një një pëj strategarë që ka përdo një strategi shumë të fort, cilë nuk ka asë rast asë në Amerikë, dikon që ka bërë dikush gjithë këtë material, bagaj, pa videoklip. Edhe menoj që meritome në spektrin në së cilët reper shqiptari. Aj që se pranana, ajo është hejtet. Kam edhe videoklipi që kam me miliona klikime pa videoklip. Pa. Kjo këngë. Këngë. Që kam me miliona klikime dhe nuk kam videoklipe. Thjesht, aty të duhet me testojnë vërën rëpistat, në gjerën këngë pa videoklip, se që kam gjerën shumë. E shovi se sërë miliona klikime mund të arrinë, pa shqit imajin, që esë në trutë. E boj kësë shëmë pa radion, pa televizion, në petë statusin dhe më bota pe lakmon. Marë shumë se tonin, marë shumë si tapina, fënë kibi e katerin, puna në unë një porin.